Një aksion masiv për pastrimin e zonës bregdetare në prag të sezonit turistik është zhvilluar këtë të premte në qytetin e Vlorës. Prefektja Evi Sallushi është shprehur se ky aksion do të vijojë edhe në javët në vijim, jo vetëm nëpër plazhe, por edhe në zonat e banuara. Ne duam që iniciativat të tilla t'i vijojmë dhe të jetë kjo një iniciativë pararendse që më pas ne të vazhdojmë edhe në zonat e banuara. Duam që të nxisim vullnetarizmin dhe përgjegjësinë qytetare dhe në javët në vijim këto iniciativa për pastrimin e qytetit ishim edhe në bloqet e banimit. Edhe nxënës shkollash kanë dhënë një mesazh për një plazh sa më të pastër. Jemi për pastrimin e mjedisit, pra kurrikull mësimore dhe si shkollë duam të japim kontributin tonë për pastrimin e mjedisit dhe kujdesin e mjedisit të Vlorës. Keq se jemi po vinë dhe sezoni turistik, gjithashtu ndihmon gati të gjithë turistët e gjithashtu vendasit për një mjedis më të pastër dhe për të kaluar një kohë sa më të mirë. Unë mendoj që plazhin duhet ta mbajmë të pastër. Në rast të parë për shkak të sëmundjeve që mund të marrim nga mbeturinat apo gjërat e tjera që hidhen, nëse ka ndonjë qelsh, ndonjë fëmijë i vogël ose edhe të rriturit mund ta shkelin pa dashje dhe të dëmtohen. Paralelisht aksionet të ngjashme po zhvillohen edhe në bashkitë e tjera bregdetare si Sarandë dhe në zona të tjera të qarkut të Vlorës, si pjesë një fushate më të gjerë sensibilizuese. Qëllimi kryesor është përgatitja vijës bregdetare për sezonin veror, duke garantuar një mjedis më të pastër për banorët dhe vizitorët.